Persona të pa identifikuar kanë sulmuar Nathin një autobus policie në qendër të Omonias dhe më pas edhe rajonin e policisë. Nga sulmi kanë mbetur të plagosur 4 oficer policie, të cilët u dërguan në spital për të marrë ndihmën e parë. Dëme kanë pësuar disa automjete si dhe autobusi i forcave të policisë, i cili ishte duke kryer patrullime. Një grup prej 50 personash kanë hedhur bomba molotov dhe objekte të tjera. Autorët e sulmit kanë qenë me fytyrë të mbuluar dhe u larguan nga vendngjarja duke i shpëtuar policisë. Sipas dëshmitarve kanë qenë rreth 100 persona, të cilët përveç se bombave molotov kanë hedhur drurë, shishe dhe sende të tjera të forta. Shoqata e policëve dënoi ngjarjen ndërkohë që pritet të zhvillohet një tubim paqësor. Sulmin e dënuan edhe forca të ndryshme politike. Nuk është hera e parë që rajonet e policisë në Greqi sulmohen. Omonia është zona më e nxehtë e kriminalitetit në Athinë.